Erdi Ramazani, kymuj plot bekim, është syfyri parë që m'ka gjetë jetim. Bukën e syfyrit, po e laj me lot, po lutem për nanën që nuk e kam sot. 15 vjeç që nga Prishtina, agjëron tash e 6 vite, por ky Ramazan e gjeti pa krahun më të fort, nënën e saj. A tu hangër buka, a unë give uj, tu i balutje zotit e vladnin maruj. Unë agjeroj prej moshës 19 vjeqare, dhe me thonë që 6 vjetë, edhe besoj që këmë vartu ala në agjeru. Në fillim ka qenë pak vështirë, dhe me thonë dhe se jë mësu më organizmin, po tash nuk e ndihet. Ramazani parë, dhe me thonë, është Ramazani parë pa nanën, edhe përna më ngonë, dhe me thonë, më angër iftar bashkë me ta syfër, se kemi agjeru gjithë familja, dhe me thonë, pëndi mungesin e saj, se jemi mësu, dhe me thonë, 108 antarë tash në 3, për tash jemi vetëm 7. Edhe për ndihmë mungesin e saj shumë. Ajo thot se pas dekjes së nënës, sofra mbeti e zbrazët dhe shtëpia pa dashuri. Ramazani në shpiton në ndje shumë mirë se kitë kemi agjeru, dhe me thonë kretimi që kemi angër bukë bashkë. Në dhe me thonë, unë jam pak ma e vogël, veç në ndimaj për shumë në najsend vogël, naj pjatë se diqka më një qinë trezë. Po ma shumë motra, dhe me thonë, e bëjë njëftare nëse gjyshja. Njëftare të kalume, kemi kalu shumë mirë, se mi kanë gjithë. Po, dhe me thonë, këtë Ramazan, këto njëftare, pendim një mungesë të madhe, se po më mungon shtylla shtëpisë. Në kohën kur kishte më së shumti nevojë për të, ai u largua nga kjo botë. Pak nuk ka përstresu dhe me thonë, se kemi përgjësi pak ma shumë, në si vajzë dhe me thonë, të kësaj shpije. Po prapë se prapë jam krenore për nonën që e këmë pasë. Ne imi tri vajza, edhe imi të lidhë nga shumë nga trija, dhe me thonë, e përkruajmë njërë tjetër në qdo moment. Në dashtë të ndi ma shumë mungesën, se ku në fundi të pa lidhë shumë e momin, dhe me thonë, e ndi pak ma shumë se në kohën ma të mirë, po kam nevoj dhe me thonë për ta, me folë me ta. Prapë se prapë, shiqo që i kam dy motra dhe po foli me to dhe po qelina me to. Raportu me mamin, dhe me thonë, jem kanë me ledhë se me bave. Dhe me thonë, gjitha probleme, nësë gjitha sen që e kom pas, e kom bisitu me mamin, jem kanë me aha për me ta. Si kujtim, Kaltrina ka trashiguar zërin e nënës dhe shpesh këndonin të dyja ilahi. Zonën e kam të rashikim për i mamit, se dhe mamit ka këndu, edhe të më thonë, kom vazhdu. Dhe e kom dëgju ati lahirë asësht, edhe e kom mësu dhe e kom këndu, dhe më thonë, ja kom kushtu mamit. Është një kujtim shumë i mirë, dhe më thonë, që më kam e të rashikim i zonë. Vetëm mëne, dhe më thonë, e kom të rashikim u zonën e mamit, për i 4 fëmi tjerve. Besoj që dhe mamit është kënore me mu, se dhe më thonë, e kom dëgju fjallin e saj, që farë në ka thonë, dhe më thonë, me vazhdu për jetën. Po besoj që dhe familja më përkrojnë shumë, si dhe mos babe dhe dy motrat e mija, më përkrojnë shumë dhe më kanë këtë aspekt që më nisë në këtë rrugë. Po për mamin dhe më kanë tash, du me kushtu një lahi tjetër dhe më kanë ka me bo gjatë këti muje, ku mja kushtu mamin. Ndashtë anë nuk jem me mije me shkrime, po ku më mundu atë sa mundem, mja kushtu një lahi mamit. Edhe mamin shpesh kemi këndu bashkë dhe më kanë edhe gjithë më ka bo vazhdo se mund është me bo gjithë shka. Edhe dhe me thonë ka me vazhdu me ndjek andrën e mamit. Ku a luftës kur ka qenë atëherë, edhe si rrethje familjarë, dhe me thonë ju ka ndërprejnë në gjysë më rukëtimi i saj. Ilahia që kemi këndu është për gurbetin e kemi këndu zakonisht bashkë më shpet, është ilahia që kemi këndu mas shumë të më mamit. Vet po duhet buk me bom, sufra mu pom han, me kanë shpi, bashk me nanën, zemra po madon. Ajo i ka dhënë një mision vetës, të bëj nënën e saj krenare dhe të ndjek ëndrat e saj. Ah, moj nënë, e dashmja nënë.